Varin i a bëri gati, por jetën nuk ja pati në dorë. Miku i shkrepi plumbin pas dhëndrit i cili pas shtirje si i vdekur mbjetoj. E krejt kjo që ndodhi në natën e 10 shtatorit të vitit që shkoi, GB do ta lë prapa grilave për 10 vjet, për vrasje të rënd të mbetur në tentativ. I dënuari kishte bërë planin edhe të zhdukjes së kufomës, jo fort larg. Dy ditë para ditës kritike, i pandehuri në një shtëpi të pabanuar prapa shtëpisë të ti, e cila ishte pronë e vëllait të ti i cili jeton jashtë, e kishte hapur një kanal apo varë për t'i fshihur gjurmët e krimit pikrish për t'a varrosur të dëmtuarin. E vetë personi që asëkoj ishte plagosur në kushte anonimiteti i thaklanit se me të dënuarin që është vllai i gruas të ti, nuk patën gjë të keqe. I njëti mohan pretendimet që u përfalën se pati një lidhje jashtëmartësore me gruan e të dënuarit. Po të bëjë shumë mirë me to, pse e ka shtitë dhe aty, nuk e di. Marë me morë në shpik, me më shua atje, edhe me më dhonë plumë, mas kreje, kjo është dishysh se di, për përdi që së mundën me thonë njerëzit, e kam dhonë me falë shpreje, kitë fjallën më të poshtër, ne kam dhonë me gru. Ngjarjen e komentojnë pak në familjen e GB. Familjarët e të dënuarit vlerësojnë se dënimi që ka marrë GB është shumë i lartë, derisa sipas tyre gjithçka ka ndodhur aksidentalisht. Por viktima është i sigurt se gjithçka ishte qëllimshme e me plan. Nëse unë aksidentale kam ujtë më dhoni ndihmë, që petë dhe në që është aksidentale, që s'më ka kapë me mështim vetur me mështim cvital, që shëmë në mërë të shvija, që si di policin me në emru, se ambulante me thonë e plagosa aksidentalisht. Për dënimin prej 10 vjetësh avokati autorit të veprës tha se do ankohen me që ju duket fort i lartë. Në prokurorinë themelore në Pej, vendimin e konsiderojnë të kënaqshëm, megjithatë mund të shfrytëzojnë të drejtën e ankimimit. Pasi se të merret ky akuzim në formën e shkruar nga prokuroria e çështjes, do ta vlerësohet se a do të bëhet ankesë në gjykatën e apelit. Nga GB, organet e rendit patën konfiskuar arme fishek, të cilat shkatrohen pas plotfuqishmërisë së aktgjykimit.